Rriten temperaturat gjatë fundjavës ku sipas sinoptikanëve termometri mund të shënojë deri në 37 gradë Celsius. Sinoptikani Hakil Osmani tha se në zonat bregdetare, temperaturat do të arrijnë deri në 35 gradë Celsius, ndërsa e marta do të karakterizohet nga vranësira dhe rreshje të përkohshme shiu. Kjo fundjavë do të jetë mbi zotërimin e këllimeve. Do të kemi orë të gjata me diell për gjatë ushtrimit perëndimore, kalime të paka të vranësirave mbeten vetëm në zonat malore. Ditën e diel maksimumet të ngjiten edhe në 37 gradë Celsius në rang territori. Në zonat bregdetare pritet të kemi nga 33 në 35 gradë Celsius, ndërsa në zonat malore jo më shumë se 31 gradë Celsius maksimumet në orët e mesditës. Dita e martë ketë këto vranësira disi të shpeshta, të fokusuara në zonat verilindore dhe veriore, duke krijuar dhe mundësira për rreveshje të izoluara shiu, por që janë rreveshje të përkohshme, ku shpejt do të kalojnë dhe sërish do të kemi ditët me diell. Sipas sinoptikanit, ditët e ngrohta me diell dhe temperaturat deri në 38 gradë Celsius do na shoqërojnë gjatë gjithë muajit gusht.